Përshëndetje teleshikues të nderuar. Për shkak të punimeve në studion numër 1, jemi të obliguar që këtë emision tani tuti ta vazhdojmë në një studio tjetër. Temë e debatit të sotëm është angazhimi përkatësisht përgjegjësia e deputetëve karshë elektoratit. Me ne dhe me ju, Besa Baftiu, ish deputete e Lëvizjes së Vendosjes, tash grupi parlamentar i pavarur, apo? Ahmet Isufi nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Përshëndetje, mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se gjithë. Zonja Besa, do thotë kohë më parë, deri kohë më parë keni qenë pjesë e vetëvendosjes, u larguat. Pse ndodhi kjo? Po, është e vërtetë se deri para 2 javë unë isha pjesë e lëvizjes së vetëvendosje. Për me dhënë ty përgjigjen pse jam largu, po mendoj që fillimisht duhet të tregoj pse kam hyrë në lëvizjen vetëvendosje, ndoshta kjo dhe do t'jap edhe kuptimin e asaj pse jam largue. Unë në lëvizjen vetëvendosje jam hyrë në vitin 2010, jam bë vetëm anëtare e thjesht. Në atë moment ku lëvizja vetëvendosje për herë të parë ka garuar në garat e para apo në zgjedhjet e para si subjekt. Në vitin 2011 lëvizja vetëvendosje ka mbajt garat e mbrëmshme dhe aty jam zgjedhur anëtare kryesisë së lëvizjes në qendër në Gjilan, kam qenë edhe delegate e Këshillit të Përgjithshëm në qendër dhe kështu kam vazhduar aktivitetin tem në lëvizje, duke besuar se jam me një organizatë e cila do të sjellë ndryshimin e shumë pritur, duke pas parasysh se u bën 11 vite mas luftës, deri në vitin 2010 kur unë u inkuadrova në lëvizje dhe nuk kam pa që deri në atë kohë subjektet të cilat kanë qeverisë deri në atë kohë Republikën e Kosovës, e kam pa që nuk kanë pasi qeverisje të mirë dhe nuk kanë qenë shpresa e qytetarëve ashtu apo pritjet që kanë qenë të qytetarëve ndaj qeverisjeve të kaluara. Kështu që unë u bashkova lëvizjes me vullnetin më të madh, me besimin më të madh, me motivin më të madh të punoj, jam angazhuar prej vitit 2010 deri para, siç thash, para 2 javë, ku unë u largova nga lëvizja vetëvendosje. Kam arsye, faktikisht arsyet janë të shumta, mirë po si arsye mund të ceki duke u nisur prej qendrës së lëvizjes vetëvendosje, atje ku unë isha edhe kryetare e qendrës. Në momentin kur unë u zgjodha kryetare e qendrës, pash nga kundërkandidatët, pikrisht nga burrat, të cilët ndonse shumë herë thojnë, kanë plot gojen se jemi për barazi gjinore, po është e kundërta. Do të thotë ju bojkotuan, ju ignoruan? Po nuk do të them që më bojkotuan, po me një farë mënyre nuk e pan të mirë pritur kandidimin tim apo faktikisht zgjedhjen time, sepse zgjedhjet në lëvizjen vetëvendosje për kandidat për kryetar qendre apo dhe për kandidat për kryetar në nivel qendror janë një antar një vot. Unë kam pas 2 kundërkandidat. Ato dije, nuk është më rëndësi tash t'i themi emrat, po e kam pa që punën time që e kam bërë, angazhimin tim që e kam bërë, nuk kanë qenë ndoshta për krahës, mirë po në vazhdimsi vetëm kanë qenë kritikues, ndonse edhe ata ishin, njëri prej tyre ishte edhe pjesë e kryesisë së lëvizjes vetëvendosje qendra në Gjilan. Më pastaj kur ishin zgjedhjet lokale, nacionale fillimisht, më pastaj kishim zgjedhjet lokale, kur ishte çështja e kandidaturës për kryetar të Gjilanit, ne dini se kem pas kandidat Sami Kurteshin. Unë si kryetare të qendrës nuk kam qenë kundër kësaj kandidature, mirë po unë faktikisht edhe një pjesë e kryesisë Gjilanit, duke pas parasysh opinionit që i dëgjojshmi të qytetarëve dhe faktikisht mendimet që na jepshin qytetarët në takime të ndryshme, besa edhe prej strukturave tona edhe duke dalë edhe jashtë strukturave tona në grupet e interesit të ndryshëm, na kanë thënë se me këtë kandidat ndonse lëvizja vetëvendosje në Anamaravë llogaritet si bastion të jetë, me këtë kandidat ju nuk mund ta fitoni Gjilanin, të cilat ne opinione apo mendime kemi përcjell edhe në kryesi, fillimisht unë si kryetare e qendrës, më pastaj edhe një shumica e kryesisë së qendrës në Gjilan, mirë po këto kritika apo këto mendimet tona u llogaritën si kur jo dasha mirë të mirë pritura, po dasha keqe. Prandaj se po thuj se prej atyre momenteve vetëm filloi një njoftofje drejt marrëdhënieve në mes fillimisht edhe neve që ishmi pjesë e kryesisë, më pastaj ishin edhe antarësia sepse u zhgënjyen
me rastin e humbjes së zgjedhjeve në Gjilan, që njerëz që faktikisht që ka qenë, s'po them përgjithës direkt, po njerëz që kanë ndikuar që kandidati i cili veç ishte kandidat për kryetar qendre, të jetë të një përgjegjësi së pako morale, këtë nuk e bën mirë, po filluan prap me ato shpifjet, shantazhet, kinse ka pas sabotime sa përket mrenda rreth çështjes së kandidatit, të cilat për mua kanë qenë të papritura, sepse e dinë antarësia, e dinë qytetarët e Gjilanit, nuk po e marr tash të lavdroj veten, të bëj personale, mirë po angazhimi jem ka qenë i faktikisht, s'po them 12 orësh gjatë zgjedhjeve lokale, duke dalë prej orës 8 e mëngjesit e deri në ora 12. Ne do të kthehemi përsëri, lutem, ndoshta nuk vjen keq se do të mirëmi pak edhe me rastin pse qysh reagimet pastaj, por ta prezantojmë edhe musafirin tjetër. Zoti Jusufi, çka po ndodh në Kosovë? Po ja parashtroj juve këtë pyetje me që lideri juaj e udhëheq për Kosovën, është kryeministri i Kosovës. Jeni pothuaj njëri më i afërt dhe më i besueshëm i Ramosh Haradinajt, kryeministri aktual. Çka po ndodh në Kosovë kur e them çka po ndodh, pi referohemi ngjarjeve të fundit. Së pari, dua të them që qeveria është duke punuar, është në funksion e sipër si institucion që ka ekzekutimin e gjitha veprimeve që duhet bëhen në Kosovë, normalisht duke bashkëpunuar me parlamentin edhe me institucionet tjera, dhe konsideroj se rasti i fundit që ka ndodhur me rastin e ndaljes së listës sërbska spaku në opinion, por jo në formë zyrtare të shkruar, ende s'kemi një konfirmim të tillë, është sepse është zbatuar ligji, është zbatuar Kushtetuta e Republikës Kosovës dhe përfundimisht do të kuptojmë gjithë se këtu ka shtet. Gjithë qytetarët janë të barabartë para ligjit, gjithë do të trajtohen si kur është fjala për avancimin e mirëqenies së tyre, po ashtu edhe për zbatimin e ligjit, sepse kush del mbi ligjin, atëherë normalisht që i ka pasojat. Dhe hyrja në Kosovë, siç ka ndodhur në të kaluarën, kur dojnë e si dojnë, besoj se me këtë rast veç e merr epilogun e vet dhe nuk ka më lojë me shtetin e Kosovës. Kryeministri ka qenë i përgjegjshëm sa i përket kësaj pjese të angazhimit dhe ka qenë ndjeni. I përgjegjshëm po edhe ndjeni. Është konsultu? Absolutisht, ndjeni ka qenë tërë kohën. Normalisht edhe ne tjerët që kemi komunikuar, kemi ditë se çka po ndodh dhe Serbia përfundimisht duhet kuptohet se i ka durt jashtë Kosovës dhe nuk mundet të veproj si don Kosovë. Kjo tregon se ne i respektojmë qytetarët në nivel Kosovë, qoftë nga përkatësia nacionale, qoftë nga përkatësia tyre fetare, ose të gjitha drejtat që duhet t'i gëzojnë minoritetet, madje kanë të favorizuara në Kosovë. Kem pas një relacion të bashkëpunimit edhe në KUVENDin e Republikës Kosovës, qoftë me deputetët e listës sërbska, qoftë me deputetët tjerë të pakicave, dhe ka pas një bashkëpunim të mirë pavarësisht opozit, pozit, brenda KUVENDit ka qenë një bashkëpunim i mirë. Tash qeveria do të vazhdoj me punën, normalisht që ka qenë edhe një deklarim i mirë edhe i partive tjera politike të cilat e kanë përshëndetur veprimin institucional të Kosovës në këtë rast, policinë e Kosovës, instancat më të larta të shtetit, dhe po ashtu janë deklaruar se nuk bien pre e një veprimi që mund të bëj kundërshtari ose armiku i djeshëm, siç ka qenë shteti serb në kaluarën, dhe po shihet se politika serbe nuk po lirohet nga ato ndjenja nacionaliste, shoviniste, sepse Vučići po don të njëjtën politikë ta ndjek me një dallim që shkon në bisedime, por në tjetrën anë i bën veprimet anti-Kosovë. Si në planin e brendshëm, kur është fjala për ndërhyrje në Kosovë përmes manipulimit të pakicës serbe, po ashtu edhe në mekanizma ndërkombëtar ku ka ndikim që të mos e lejoj Kosovën të ecë përpara, ndërsa në marrëveshjen që ka pas në të kaluarën, domethënë në mandatin e kaluar me delegacionin shqiptar,
të Kosovës kanë pas marrëveshje që të mos pengohen në integrimet, madje të ndihmohen në integrime në Bashkimin Evropian dhe mekanizma tjerë ndërkombëtar siç është UKB-ja, por po shihet se këtu kemi të bëjmë me një politikë subversive, qoftë në planin e brendshëm, qoftë në planin e jashtëm. Mirë, zota, një besa, po këthemi edhe diçka. Keni qenë ma e votuara në Gjilan, në zgjedhjet e fundit, apo? Megjithatë, pas dorëheqjes juaj pasuan përmes rrjeteve sociale akuzat të rënda ndrejtim t'juaj se e keni tradhtu Albinin, e keni tradhtu vetëvendosjen, e keni tradhtu, po flas parimet, kriterin, çdo gjë. Këto akuza vijnë pak sa vonë, apo kanë qenë edhe më herët ta? Pse po ndodh kjo? Ju e keni një armatë që po shkaton gjithnjë, keni pas, po flas deri dje. Po, është vërtet se në regionin e Moravës kanë qenë deputetja, për deputetëve kanë Moravës më e votumja, si nga ana e burrave dhe grave, që i falenderoj votust e ana Moravës, po edhe tonë si votust e Republikës Kosovës, të cilët ma kanë besuar votën, se unë falë votës tyre sot jam mandatin e dytë si deputete e KUVENDit të Republikës Kosovës. Mirë po dalë prapa aty paraprakisht ku fola, saj përket daljes time për televizjes, vetëm për shpjegim të opinionit se unë dorëheqjen e kom ofruar jo tash mas këtyre ngjarjeve të fundit, mirë po e kom ofruar dorëheqjen më një herë mas humbjeve së zgjedhjeve në Gjilan. Po. Kam ardhur në qendrën e lëvizjes vetëvendosje, kam lajmëruar ish sekretar, faktikisht ushtuesin e detyrës sekretarit Ismail Kurteshin, ish kryetarin e lëvizjes Visar Jumerin dhe liderin, tani kryetarin e lëvizjes Albin Kurtin, dhe kam ardhur që të ofroj dorëheqjen bile edhe dorëheqjen nga mandati i deputetës, nëse ata e kërkojnë. Kam qenë e gatshme që të largohem nga gjitha përgjegjësitë, të e pas parasysh se lëvizja nuk është në rrugë të drejtë, dhe ato që i thash paraprakisht. Mirë po, me njëherë mas kësaj situate, ishte situata në qendër. Me qenë se dorëheqja ime nuk doja që të inkorporohet me gjendjen aktuale që ishte në qendër, atëherë unë për një kohë kom hesht me vetëm në arsye që mos po gjendet zgjidhje brenda organizatës, mos po parafrohen grupet që vetëm ishin tani në 2 grupe të ndara aktivistët, dhe kjo ka qenë arsyeja ime. Mirë, ndoshta e keni pa dhe mos reagimin tim. Kam reaguar vetëm në 2 raste, faktikisht në rrjetin tim apo në Facebookun tim, ku kam kërkuar në vazhdimsi për unitet, për unifikim. Konkretisht kam kërkuar nga lideri i lëvizjes Albin Kurti dhe nga ish kryetari Visar Jumeri, që komendu se janë njerëzit kompetent të cilët mund të ndikojnë në këtë situatë, po nuk ndodhi ashtu siç ndodhi. Të i pa paknatësit, të i pa mënyrën se një pjesë aktivistëve, nuk më të them gjithë, se nuk është edhe e vërtet që të në gjithë, një pjesë aktivistëve të cilët edhe i njoh faktikisht të fillu në rrjetet e tyre, jo fillimisht nga meje, po filluan ndaj Aida Dërguti, ndonse Aida Dërguti, me veprimin e saj të cilën faktikisht e kemi dënuar edhe ne si kryesi edhe unë si deputete, gjitha kolegët, gjithë kolegët, faktikisht edhe kryesia, më pastaj vazhdoj linqimin ndaj Aides. Kjo për mua ka qenë shumë e rëndë, fillimisht të linçohet një grua, një deputete, një aktiviste që ka kontribuar prej themelimit në lëvizje, ka qenë e papranueshme, më pastaj etiketimet që janë bë, sidomos ndaj neve grave, se keni pasë zakonisht janë gratë ato të cilat sulmohen më tepër, ndonse kishme dhënë dorëheqje një pjesë jemi 3 gra për lëvizjes që kemi dalë deputete, edhe janë burra tjerë. Mirë po, ndaj neve grave ka qenë e dini shantazhet e fyrjet e... Edhe janë pak sa matranda. Shumë matranda, të cilat besoni që nuk i kom prit deri në këtë nivel, të e pas parasysh angazhimin tim prej 2010, si që thash, me vullnetit më të madh, me besimin më të madh, me motivin më të madh, që të punojmë, të angazhohemi, që të ndryshojmë këtë vend. Nuk ndodhi ashtu, dhe këto ishin arsyet që une nuk gjeta më bashkëpunim as në nivelin qendror, nuk pash vullnet, si që thash, edhe prej Albinit që më zhgënjeu, që të përmisoj këto marrëdhënie në mes grupeve të aktivistëve, nuk gjeta bashkëpunim edhe në qendrën time në Gjilan, dhe kështu që unë vendosa që të dorëhiqem, të largohem dhe tani të veproj në grupin e deputetëve të pavarur, siç e dini, jemi 12 deputetë dhe po vazhdojmë punën në KUVEND. Deri edhe çto dua ta sqaroj, derisa atëherë kom afruar, se po besoj që ju intereson se
Ju intereson është edhe ish aktivistëve dhe opinionit se kanë kërkuar që edhe dorëheqjen nga pozita e deputetës, unë në atë kohë e kam bërë, tani nuk do ta bëj. Sigurisht. Për arsye, për arsye edhe të sjelljes së tyre në për, siç thash, fytyrjet po edhe arsyeja tjetër është sepse votuest e di që unë kam votuar në listë, faktikisht kam kandidu për deputetën e listën e lëvizjes vetëvendosje, mirë po ka edhe votues të cilët më kanë votuar edhe si Besa Baftiu dhe më kërkojnë që unë t'jem pjesë e kuvendit dhe do të mbetem pjesë e kuvendit derisa të kemi zgjedhje të reja. Zoti Jusufi, po mbesmi pak edhe të situata. Sfiduesi institucioneve të Kosovës, Goran Rakić, kuptohet, Gogoli i Beogradit, po flas, i cili gjithëni do thotë benefitet dini shfrytëzon këtë Kosovë, në një takim Djen Mitrovic kërkon ultimatum i çon qeverisë, do thotë quhet në ju, po ju referohem ju me po them përsëri jeni edhe në kryetari i partisë. Deri kur do të lejohen këto shantazhe, deri kur do këto janë një lloj kërcënimi, jo do të themelojmë asociacionin jo. Si sheti këto veprime? Është një rritje në kontinuitet i kërkesave, i ekstremizmit? Ju dini që Kosova edhe përfaqësuesit e saj kanë komunikuar, kanë dialoguar edhe me Serbinë sa i përket drejtave të serbëve në Kosovë, madje deri në përulje, mund të them sepse kanë bërë marrëveshje të cilat kanë dalë ndoshta edhe jashtë domenit edhe detyrës që kanë pas delegacioni i Kosovës, duke u munduar që t'i ofrojnë sa më shumë të drejta serbe, në njëjtën kohë Beogradi, një pjesë të tyre nuk i ka zbatuar, sepse ka zbatuar vetëm ato marrëveshje të cilat i kanë konvenuar, ndërsa nuk i ka zbatuar ato që kanë prek në interesat e tyre. Dhe ofrimi i mundësisë që edhe si pakicë kombëtare të mundën të realizojnë të drejtat e tyre qoftë përmes një asociacioni, është i bazuar në Kushtetutën e Republikës Kosovës dhe normalisht që edhe institucionet e Kosovës e kanë obligim që çdo veprim kushtetues duhet bazohet në atë që është themel i funksionimit shtetit që është kushtetuta. Jashtë kushtetutës është bërë gabimi, konsideroj, me delegacionin e Kosovës, i cili ka pranuar bisedime për sipas tyre një OJQ, e dihet që në bisedime në nivelin ndërkombëtar në Bruxelles nuk shkojnë OJQ, ato janë organizmat pavarur të shoqërisë civile, të strukturave që doin të komunikojnë ose të bashkëpunojnë dhe që nuk marrin kompetenca ekzekutive. Në të vërtetë, shkuarja në bisedime me marrëveshje për asociacionin e komunave me shumicë serbe ka qenë gabim, sepse ajo është në Kushtetutën e Republikës Kosovës e garantuar dhe vetëm është dashur të zbatohet ashtu siç është, domethënë ne kemi veç një shembull të tillë me asociacionin e komunave në nivel Kosove, ku bashkëpunojnë, veprojnë, harmonizojnë, ndihmohen mes vete, dhe kjo është detyra e tyre, por jo kompetenca të cilat cenojnë funksionimin e shtetit ose krijojnë një sistem tjetër brenda shtetit. Ne i dini edhe reagimet që kemi pas për këtë lloj të marrëveshjes dhe e dini që më në fund gjykata kushtetuese dha mendimin e vet duke deklaruar se në 23-n e shkelur Kushtetuta e Republikës Kosovës. Mendon se do të ketë ndikim dhe do të ketë ndryshim të marrëveshjes në Brukselit pas vlerësimit të gjykatës kushtetuese? Marrëveshja e Brukselit është nul tani. Për shkak se gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës ka konstatuar shkelje të kushtetutës dhe çdo shtet ku bazohet në kushtetutën e vet dhe konstaton shkelje, ai projekt ose ai marrëveshje ose ai version bjen. Dhe ne dini që në të kaluarën ka pas edhe rënjet presidentëve pikërisht pse gjykata kushtetuese ka dhënë fjalën e vet. Në këtë drejtim nuk ka asnjë lëshim, konsideroj që në bazë të Kushtetutës Republikës Kosovës
serbët si pakisë kombëtare mund ta kenë asociacionin e tyre që nuk prek në elementet ekzekutive të kushtetutës. Normalisht që këtë do ta kemi parasysh dhe unë konsideroj se është e drejtë që ju takon me që në kushtetutë kanë garantuar. Asnjë variant tjetër nuk do të shet je fushat tyne do thot më tepër atje, shet si tendencë një lloj presion. Jo, kjo është një akt i cili konsiderohet për shkak të ngjarjes që ndodhi. Domethënë si reagim revanshist në momentin e caktuar që duam të hakmiremi me diçka tjetër. Dhe kjo unë besoj që nuk mund të kalojë për shkak se institucionet e vendit kanë obligim të mbrojnë kushtetutshmërinë e vendit, ligjet në fuqi dhe normalisht të mos e ndërprejnë komunikimin, sepse komunikimi duhet të vazhdojë edhe në raportin e brendshëm sa i përket realizimit të drejtave të qytetarëve dhe obligimeve që duhet të kenë ndaj ligjeve në fuqi, por njëkohësisht edhe bisedat duhet të vazhdojnë sepse shtetet gjithmonë kanë çka i ofrojnë njëri tjetrit, e sidomos kur janë shtete fqinja atëherë detyrimisht, ose do të kenë marrëdhënie të këqija deri që ka ndodhur me Kosovën edhe me Serbinë deri në luftë, ose do të tregohen lider të cilët e çojnë vendin e tyre përpara duke harmonizuar qëndrimet dhe duke respektuar njëri tjetrin si shtete të pavarura dhe sovrane. Në këtë rast vetëm njohja e Serbisë dhe mendoj se këtu është epilogu, nuk ka më nevojë bisedime tjera përveç se pranimin e shtetit pavarur të Kosovës dhe shkuarin përpara pastaj edhe drejt integrimit. Kisha lutë shkurt, a ka qenë akteri, personi kyç kryesor që duhet me një shtet funksional kryeministri njoftu me rastin Gjuriqi? Me çka pas spekulime, ka qenë jashtë loje, ka marrë tjetër kush i situatën ndodh? Shkurt kisha lutë, besoj që ke informacion. Unë po ju them që në çdo sekond zoti Haradinaj ka qenë i informuar mbi veprimet, sepse këtu rolet janë ndara. Patjetër, Policia kryen detyrën e vet, ministria ka obligimet e veta për krijimin e politikave të sigurisë dhe po ashtu kryeministri si i zoti i shtëpisë do të jetë ai që është ndjeni. Dhe unë po ju them që ka qenë ndjeni, ka qenë në harmoni edhe me përfaqësues të tjerë të shtetit. Dhe kjo nuk është bërë rastësisht dhe mirë është që shteti ka treguar fuqinë e vet për shkak se gjithmonë në Kosovë janë mësuar që të nisin veprime po t'i lënë gjys ose tërhiqen ose në këtë rast konsideroj se shteti ka treguar që është në nivelin e duhur dhe ne përgëzojmë edhe policinë edhe institucionet të cilat e kanë pas përgjegjësi ta kryejnë obligimin e vet kushtetues. Ju kisha lutë pak ma shkurt në përgjegje, mundësisht me shti përfshi, zonja Besa. Me nimi probleme, kaloj demarkikacioni, po thënë. Kuptohet, ju jeni akuzu nga bashkëpartijake të eri dje që i keni pas, se në të kaluar, në gjatë po flasë kur kishte protesta, nuk keni hedhë as gaz në lëtë sjellës. Ju as në seancën e fundit, kur kaloj demarkimi, do thotë nuk hodhët vërtet ju grupi i pavarur. Cila është e vërteta? Shkurt kisha lutë. Po, e vërteta është kësaj radhe nuk kemi hedhë gaz grupi deputetëve të pavarur, ne kemi kundërshtuar me votën kundër demarkacionin, mirë po e vërteta tjetër është se ka dhe për grupit tjetër apo grupit televizjes vetëvendosje, që nuk kanë hedhur gaz asë në mandatin e kaluar, asë në këtë mandat, e në anën tjetër në akuzojnë neve. Pikrisht, është Albonina Haxhiu, ajo e cila përmes rrjeteve sociale ka akuzuar grupin e deputetëve të pavarur, mirë po, nuk di që ka bë Albonina më shumë se sa unë, kur unë në mandatin e kaluar, ke qenë arrestuar? Po, kom qenë arrestuar 2 herë, kam hedhur gazin, për të cilën nuk jam pishman, në sallën alternative, sepse isha e vetmja deputete e lëvizjes vetëvendosje e cila nuk isha përjashtuar nga seanca. A në seancën e fundit, kur u votu demarkacioni, ka pas deputet të lëvizjes të cilët nuk kanë qenë të përjashtuar nga seanca, mirë po nuk ishin prezent, përveç që ishte shefi i grupit parlamentar Glauko Njusa. Kjo është të Po, kaloj demarkacioni prasi që cekom, çka fitoj Kosova, çka fitoj AKJ-ja? Ishit ju kundërshtarët të matash për fillimisht e dashtum se dashtum, në këtë 3 vjeçar fitut shumë vota, po flasë para zgjedhjeve të përgjithshme, me që jeni ju ata që le të penguat demarkimin fillim. AKJ-ja?
ka një dallim prej të kaluarës me tash. Cili është dallimi? Varianti i cili ka qenë me marrëveshjen për demarkacionin, me malin e zi, ka qenë i gabuar. Dhe pikërisht për atë kanë qenë protestat e opozitës atëherë, madje jo vetëm të opozitës, sepse edhe deputetët e partive me pushtet atëherë kanë kundërshtuar, duke ditur se Kosova po humb territor. Cili është rasti tjetër? Është arrit qëllimi që e kemi pas ne, sepse në kuadër të projekt ligjit i cili është aprovuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës, ekziston dokumentacioni i Komisionit Shtetëror, i quajtur Komisioni Bulliqi. Dhe ne këte kemi dashur të arrijmë, që një komision i cili ka kundërshtuar ose një grupi ekspertëve, të cilët kanë kundërshtuar versionin paraprak, versionin meha, të vijë në shprehje për të ndryshuar gjendjen në terren. Dhe kjo ka ndodhur. Komisioni Shtetëror është brenda ligjit, madje është edhe deklarata e 2 presidentëve, Kosovës dhe të Malit Zi, ku saktësohen madje edhe veprimet të cilat bëhen përmes grupeve punuese. Në fakt ne e kemi arrit qëllimin, e kemi bërë ligj. Si deputet, ne e kemi kryer obligimin ton duke i lënë mundësinë që qeveria ta përmirësojë gabimin e bërë. Dhe tash është në dorën e qeverisë, kryeministrit Haradinaj, që ta kryen obligimin përmes komisionit ose përmes grupeve që caktohen nga 2 palët për ta bërë për kufizimin e vijës kufitare mes Kosovës dhe Malit Zi. Unë e di që ka pas zërat ndryshëm, por t'jeni të bindën që marrëveshja e kaluar nuk do të kishte kaluar qoftë në opozitë, qoftë në qeveri. Ju e dini reagimin tim edhe në kryesinë e kuvendit, kur kam thënë se pa marrëveshjen e cila ofron mundësinë që pikat çakor dhe kull t'jenë të definuara dhe pa komisionin e Bulliqit ose komisionin shtetëror nuk mundet me kalu. Dhe tash është ofru mundësia që të veprohet. Ju e dini që janë ndarë dhe mjetet tash përsëri që komisioni të vazhdoj punën kryeministri. Ka takuar grupin e ekspertëve i cili do ta bëj punën dhe në fundit ne edhe në fillim bashkë me opozitën që është edhe tani e kemi deklaruar se ne jemi për demarkim të kufirit me Malin e Zi, se kemi shtet fëqi dhe nuk na pengon nëse ata avancojnë edhe në integrimet e matutjeshme, përkundrazi ndihmon edhe Kosovën, por nuk lejojmë që një pllëmb e tokës të humbet e Kosovës. E unë jam i bindur që tash komisioni e ka ndorë që ta kryej punën. Ky ka qenë edhe qëllimi ynë, që të arrijmë deri aty sa shteti Malit Zi të pranoj që të bëhet një shikim i gabimeve të mëndshme që ka ndodhur dhe të korrigjohet vija kufitare. Ky është qëllimi ynë dhe në këtë drejtim po ju them, edhe pse jemi në pozitash, nuk lëshojmë pet derisa të vi pikat ku çakor të jenë në vendin e vet. Zonja Besa, vota është interes kudo në botë, jo vestene, do thotë, kur e merr votën nga qytetari ke obligim të krysh obligimet. Si deputete është hera parë që jeni, apo? Jo, hera dytë është mandati dytë. Në rregull, mandati dytë. Lutem Mahmeti ka kohë, më edhe më tepër. A pe kryeni obligimet karshi elektoratit atij që ia dha votën në këtë kontest pi referomi pak edhe Ana Maravës. Po çka keni bërë për Ana Maravën? Çka po bëni për Ana? A është ana shkaluar Ana Marava? Po me qenë se faktikisht zgjedhjet nuk janë një me zona, po jemi faktikisht një zonë të Republikën e Kosovës, ne jemi përfaqësues të qytetarëve në përgjithësi në Republikën e Kosovës. Mirë, po në veçanti të Ana Maravës, sepse votat më së shumti ke marrë, ashtu siç u cekve në fillim prej Ana Maravës, ne jemi munduar ashtu sa kemi pasur mundësi, sepse e dini se opozita nuk ka dhe mundësi apo hapësirë atë shumë të ndikoj faktikisht në qeveri, sepse dihet që si opozit nuk të mirën parasysh shumë herë edhe qoftë faktikisht e buxheti, kur bëhet plotësim ndryshimi, apo edhe të ligjet e Kosovës, të cilat të vinë në KUVEND, atë sa kem pas mundësi, ne kem ngritë çështje,
Kem bashkëpunuar si deputet Ana Moravës, kur ka qenë puna për Ana Moravën, veçanti edhe për Gjilanin, dhe vazhdojmë me bashkëpunu në këtë drejtim, që edhe pse jemi deputet pozitës dhe opozitës, po besoj se me punën që e kam bërë në mandatin e parë, kur kisha më pak se gjysmën e votave që kam tani, po besoj se qytetarët e kanë vlerësuar këtë dhe ma kanë vazhduar mandatin edhe në këtë mandat. Zoti Jusufi, Ana Morava ka pas kryeministër, ka pas një kohë, ka pas zavendës kryeministra, ka pas ministru, keni qenë edhe ju, ka pas deputet dhe ka pas zgjedhur shumë. Megjithatë, është një bindje në Ana Moravë, nuk du ta lokalizoj problemin, të them lokalist jem, por shumë pak është investuar. Cila është e vërteta dhe cili o roli juaj me që ju keni pas pozita për thuaj gjithni pas nuk? Po, është e vërtet që Ana Morava është anashkaluar. Edhe në kohën kur ka pas, ndoshta një prezencë edhe të ministrave, edhe të kryeministrit madje, e kanë qenë periudha që janë të njohura, kur janë marrë edhe postet ndoshta aty për shkaqe që i dini, domethënë kryeministri Kosumi, megjithse është munduar të punoj, shkuarja e zotit Haradinaj ka paraqit një handicap dhe nuk ka pas fuqinë e mjaftueshme, sepse ndryshe është kur e merr mandatin prej fillimit, e ki ekipën tënde, i kryen punët ashtu si duhet dhe mundesh me bë veprime. Ndryshe është kur e merr prej tjetrit e që e ke një mënyrë me një gjendje tretarduar, mund të them, siç ka qenë atëherë, duke llogaritë edhe prezencën e UNMIK-ut në Kosovë, që shpeshherë një mënyrë ka vepruar ndonjëherë në dëm të interesave qoftë regioneve së qoftë Kosovës në tërësi. Por po them nuk duhet të shfaqsuar në këtë drejtim. Unë e di që në qeverinë e parë që ka qenë e Kosovës me Bajram Rexhepin, ndjerin kryeministër, ka pas ndikim, sepse me vetë faktin që atëherë ka pas ministra dhe të Ana Moravës, edhe në mandatin e zotit Haradinaj, sidomos kemi qenë edhe ma ta angazhuar, por më vonë pastaj ka degraduar shumë, sepse çdo qeveri tjetër që ka ardhur realisht e ka anashkaluar Ana Moravë. Dhe tash po duhet të fokusohem në qeverinë e tanishme, Haradinaj, me cilin bashkëpunojmë shumë mirë, edhe di që projektet të cilat i ka ofruar për Ana Moravën, e po i ofron, janë në dobinë e qytetarit asajane, me vetë faktin që autostrada, me njëherë veç. Autostrada është e Ramush Haradinaj, se a këse ju e lidë kësë? Po, realisht me thonë, unë kam biseduar edhe me zotin Haradinaj, por kam biseduar edhe rreth projektit me ministrin Palekaj, i cili thotë se procedurat kërkun s'kishin qenë. Do thotë s'ka pas letë? Absolutisht, thotë kishin qenë vetëm fjalë, se kur ka hy pastaj në pjesën e prokurimit, të matutjeshme të tenderimit, do më thonë nuk ka gjetë dokumente, nuk ka gjetë fakte të cilat argumentojnë se dikush është angazhuar më shumë. Më shumë kanë qenë për propagandë për shkak të fushatës që ka ekzistu. Dhe me njerë me rastin e marrjes Ministrisë së Infrastrukturës nga zoti Paleka, i ka filluar procedurat, është bërë tenderimi, janë përcaktuar ndërmarrjet, veç unë besoj që shpejt do të filloj edhe puna, sepse parashihet që në këtë fazë në 2018 gjysma të kryhet, ndërsa rruga deri në dheun e bardh do të ketë një qasje krejt ndryshe, një autostradë e cila e lidh. Diçka kosto? Nuk e di sakt kosto, nuk du të flas me shifra për shkak se nuk janë në domenin tim, por e di që jam bashkëpunim tërë kohën me zotin Recep Kadriu, zëvendës ministrin, i cili drejt për drejt ka qenë i fokusuar në projekt dhe shumicën e punës e ka bërë në Ministrinë e Infrastrukturës. Po them edhe lidhur me projekte tjera, me investime tjera, zoti Haradinaj është shumë i përkushtuar që me që qeveri tjera e kanë dëmtuar Ana Moravën dhe nuk e kanë zhvilluar, atëherë ky ka parapat që të ketë investime shumë më shumë. Madje edhe buxheti e di që është shumë i madh tani se sa në të kaluarën që ka qenë. Dhe këte mund të vërtetojnë edhe kryetarët e komunave të Ana Moravës. Ana Morava, Lutfi Haziri, po thotë është projekti jam, në rregull, ato janë çështje ndoshta pak edhe shikoni, ne krejt thonë është projekti ati, po projekti është ati që realizon.
realisht se ne mund të themi çka dojmë, ata kanë pas qeverin në 2 mandatet kaluara dhe kanë mund ta bëjnë, pse se kanë bërë. Domethënë ai që vepron dhe ai që i realizon projektet, ai është i vërteti. Dhe po e them edhe një gjë lidhur me veprimet të cilat do të bëhen, pikërisht për shkak se zoti Haradinaj e ka një qasje tjetër nga kryeministrat ose qeveri tjera, për shkak se shkon atje ku është qytetari dhe sidomos i ka me interes pjesë kufitare të cilat gjithmonë kanë qenë të shkelura dhe këtë do në të bëjnë të kundërtën. Të njëjtën do të bëjë edhe me Anamoravën që lidhë Maqedoninë me Kosovën, lidhë Preshevën, Bujanocin, Medvegjën, e që është interes strategjik nacional i yni e që do të përkushtohet shumë këtë drejtim. Shkurt, do të ketë reformatizim? Nuk e kemi bisedë momentalisht për shkak se thash zyrtarisht lista serbska nuk ka dorëzuar ndonjë dokument se tërhiqet deri në momentin sa se bën zyrtare, domethënë nuk mund të spekulojmë. Ajo që është më rëndësi është se faktori shqiptar, në këtë rast partitë politike shqiptare kanë qenë të kujdesshme duke llogarit edhe partitë të cilat janë në opozit, por po ashtu edhe minoritetet jo serbe të cilat janë treguar shumë të kujdesshme në këtë moment. Ka edhe elemente nga, po flas elemente, edhe njerëz nga serbët të cilët kanë shprehë gatishmëri do thotë që të jenë pjesë e qeverisë. Ke kështu këto informacione? Kem pa edhe deklarata të ndryshme edhe në opinion kanë qenë, po ne realisht bazohemi në votën që kanë fituar deputetët ose partitë politike dhe duhet i bazohemi në asaj. Ne kemi Petrovicin, për shembull, njërin nga deputetët që ka qenë shumë i kujdesshëm dhe lojal në parlament nga e kaluara, jo vetëm tash, por mund të them që do të ketë një angazhim permanent të kryeministrit, të qeverisë, të kuvendit, që ajo që ju takon pakicave ta gëzojnë, njëkohësisht të respektojnë shtetin e Kosovës. Institucionet e Kosovës. Zonja Besa, me bisedu me juve, pa bisedu edhe për pozitën e mbani e kryesuesës, kryetare të komisionit për shëndetësi. Shëndetësia është fund pusi. Po flas ka qenë dhe ka kritikat për këtë drejtim. Një vlerësim rreth shëndetësisë që keni arrit të bani? Po, ashtu edhe profesioni ju lidhë? Po, unë me profesion jam mjekë pediatre fëmijët për sa lindur. Është vërtet se shëndetësia nuk ka qenë prioritet asnjë qeverisje prej pas lufte. Edhe pse në mandatin e kaluar ka qenë në letër si prioriteti 5, me një emër shëndetësi moderne, mirë po në realitet, çka ka ndodhur, jo që s'ka pas përparim, mirë po ka pas hapa mbrapa. Fatkeqësisht kem pas ministrin e shëndetësisë që ka qenë prej anës tonë, mirë po kjo është realiteti. Edhe në këtë legjislaturë apo në këtë qeveri, ndonse kemi një ministër të shëndetësisë, i cili prej momenti që ka marrë qeverisjen faktikisht të Ministrisë të Shëndetësisë, vetëm se ka konstatuar gjendje që gjendja është e keqe, gjendja është e rëndë, që po besoj se këtë e dinë edhe qytetarët e Republikës Kosovës, po duhet që me punu. Nuk po shoh nga drejtim që ka diçka, për arsye se jemi 6 muaj, asoj bonëm prej 7 muaj, ende spitalet tona mungojnë edhe gjanat më elementare, ende pacientët duhet shkojnë blejnë gjilpërën, pambukun, gazën e gjitha këto. Prandaj, njëherë për njëherë nuk po shifet që ka përmesim këtë drejtim, ndonse një e mirë që është rrit buxheti për shëndetësi, është 200 milion në krahasim me mandatet e kalume, kemi një rritje të buxhetit, mirë po nuk kemi përmirësim. Nuk kemi sigurime shëndetësore, jemi vetëm një vend në rajon që sigurime shëndetësore nuk kemi. Të e pas parasysh se kanë filluar faktikisht çdo qeveri që ka marrë mandatin në përfushat e ka pas premtim elektoral, sigurimet po deklaruar para qytetarëve se sigurimet shëndetësore do të jenë. Çdo qeveri që ka do të fillojnë me 1 janar 2017, në 2016, ndërsa ministri tanishëm ka thënë që brenda 2 viteve nuk ka sigurime shëndetësore, të pa gjendjen aktuale, duke pas parasysh se si parakusht për implementimin e sigurimeve shëndetësore është sistemi informativ shëndetësor, e sistemi informativ shëndetësor apo rjeti i cili inkorporon gjitha të dhënat
nuk është as përse afërmi së implementuari, dhe kjo është një pasojë, do duhet vijë ndryshim plotësimi i ligjit për sigurime shëndetësore, do duhet ligji për shëndetësi që edhe në këtë drejtim kuvendi ka ngecë sa i përket legjislat faktikisht jo monitorime, po ligj draftimit apo votimeve të ligjeve, që për mendimin tem nuk është edhe faji i deputetëve, po kjo vije si pasojë e qeverisë, sepse gjithçka që sjell qeveria një deputet e kemi të obligueshme që ti faktikisht i trajtojmë apo të bëjmë plotësim ndryshimin e ligjit. Mirë, jemi në fund të emisionit. Zoti Jusufi, jeni njëri ndër komandantët e UÇK-s. Gjykata speciale pritet të funksionalizohet përkatësisht veproj. E sheti gjykatën speciale si institucion që do të ndajnë drejtësi apo do të ndaj pa drejtësi? Do t'i dëmtoj UÇK-n apo s'do t'i dëmtoj? Si e sheti këtë ose këtë që në kundërshtar që nga fillimi? Gjykata speciale është gjykatë politike dhe madje është nisë çuditërisht nga një raport i dikmartit që është akuzë për filmat Hitchcock. Më thonë është jashtëzakonisht e pa imagjinueshme që UÇK-ja pas ka qenë në atë shkallë të modernizimit ose teknologjisë saj dhe të bëj veprime të tilla. Do të pësoj ashtu si gjykata tjera. Ne kemi pas gjykata edhe të Unmikut, edhe të Uleksit, edhe të Hagës, edhe lloj-lloj gjykatash edhe të brendshme të Kosovës, po kanë vërtetuar një gjë në fund. Se lufta ushtrisë çlirimtare të Kosovës ka qenë e pastër, luftë që ka pas bëj në konfrontim me aparatin shtetëror serb, me policinë, me ushtrinë, me grupet paramilitare të cilat kanë mësuar Kosovën. Absolutisht ka qenë një ndërgjegje e lartë të gjithë atyre që kanë luftuar për lirinë e Kosovës, që të mos e kthejnë me monedhën e njëjtë atë që ka bërë Serbia në Kosovë. Nuk kanë bërë veprime ndaj civilëve, nuk kanë bërë veprime ndaj të pambrojturve në këtë rast, pleqve, grave, fëmijëve, ashtu çfarë ka bërë Serbia në Kosovë. Sepse vetëdijshëm se liria do të jetë e pastër, vetëdijshëm se në historinë tonë gjithmonë është ruajtur ajo ndjenja se i pambrojturi ose ai që është i dobët të mos e ngacmosh ose të mos e lëndosh, ka qenë në gjenin e shqiptarëve në Kosovë. Prandaj do të përmbyset, konsideroj, kjo akuzë sikur gjitha tjerat që kanë qenë më herët. Një e keq është këtu se Kosova ka me qenë në top lajmet botërore dhe imazhi i Kosovës do të dëmtohet për shkak se në fundit popujt tjerë nuk e dinë si qytetarë të zakonshëm se kuj është kjo Kosova ose çka është kjo Kosovë, përveç atyre që në fakt janë diplomaci ose në drejt për drejt në misione. Dhe kjo do të dëmtoj imazhin e Kosovës e për këtë s'ja kemi pas bërgja askujt. E keni votu deputetët, lutem? Ka deputet që se ka votuar dhe se voton kur. Edhe madje edhe tash në këtë rastin e fundit që ka qenë pretendimi për ta zhbërë, në fakt për ta ndryshuar ligjin mbi gjykatën speciale, unë kam votuar edhe do të votoj çdo iniciativë që mund vi që e hek një akuzë ndaj Kosovës, sepse në fundit ne nuk mund të pas 18 vitesh të bëhemi palë akuzuese ose kërcënuese kur kemi qenë viktimë, këtë e den krejt opinioni botror. Prandaj marrja përsipër dhe aprovimi i diçkaje që dëmton esencën e lirisë tonë, të luftës tonë, të përpjekjeve tua për liri e pavarësi, është e dëmshme. Prandaj unë konsideroj që shqiptarët duhet mbledhin mend dhe të kuptojnë se mbi çdo gjë është vendi, është kombi, është shteti, është adheu dhe duhet t'i bazohesh sepse në fundit përsëri ne adhe dytë nuk kemi. Sigurisht, dashtum se dashtum këto e kemi. Zonja Besa, edhe një pyetje për fund. Grupi parlamentar ku jeni po flasit të pavarurve është i vogël në Gjilan, po edhe këtu nuk ka një organizim të madh. E kam fjalën sa i përket organizimit. Si po mendoni në Gjilan? Ju jeni në Gjilan, tash jeni grup në vete, apo?
Unë jam pjesë e grupit parlamentar të deputetëve të pavarur, po do të ju nuk jeni regjistruar akoma si subjekt politik. Jo, na po funksionojmë si grup parlamentar, për momentin se ka 2 javë që jemi. Megjithatë do të reorganizoheni, ka informacione edhe në lokalitete si Qorgj Gjilani, apo? Ende nuk e kem diskutu këtë çështje. Fillimisht jem të e marrë me problemet e qytetarëve, kem fillu me punu si grup parlamentar, kemi shefin e grupit parlamentar dhe do fillojmë dhe kem fillu me procedurat apo me iniciativat në KUVEND, kem fillu iniciativa legislative dhe kështu po menojmë që ne t'i qesmi në pa problemet e qytetarëve të Republikës Kosovës, të cilat deri më tani, duke pas parasysh që kem pas agendat shtetnore, qoftë demarkacioni, qoftë asociacioni, nuk na ka lënë edhe neve si deputet që të mirëmi direkt me problemet të cilat i prekupojnë qytetarët. Ndihesh komod në grupin e pavarur apo do ketë lëvizje? Ke oferta, kam informacione se po tentojnë njerëzit, qëre, vota është interesant dhe interesi nga një herë. Unë jam pjesë tash të grupit të pavarur të deputetëve, ndjehem komod, jem të punu, jem të bashkëpunu bashkë për më tutje, shofim. Falenderes shumë, suksese ju, falenderes edhe një herë, besoj se të shimi përsëri. Televizionist të nderuar ishte tëra dhe kjo personte, miru pashme herave tjera.